Një vjedhje e heshtur është epiteti që qytetarët po i vendosin procesit të pajisjes me pasaportë në qytetin e Durrësit. Prit kuponin me tarifë të përshpejtuar që të pajis për 3 ditë me pasaportë, por të paktën 4 ditë i duhen të bëjë aplikimin. Ky është shqetësimi i përsëritur qytetarëve në pritje të marrjes së këtij shërbimi. Shumica e tyre ka paguar tarifën për 180.000 lekësh të vjetra për përshpejtimin e procesit, por vonesa është e pashmangshme kur shërbimin e jep vetëm një sportel. Fluksi i emigrantëve dhe rritja e numrit të popullsisë së Durrësit me ndarjen e re territoriale ka shtuar ndjeshëm kërkesën për pajisjen me këto dokumente. E gjithë kjo kërkesë përballet me një zyrë të vetme shërbimi të kompanisë Aleat. Si pasojë, procesi i aplikimit kthehet në një ofertë të vërtetë për qytetarët. Ju vjen kot fare, vim nga Greqia, nga Italia, nga gjithë shtetet, nuk kemi asnjë drejt, asnjë drejt. Kemi paguajt 200.000 lekë ditën e prente edhe sot kemi bën asnjë letër. Kemi kruj Tiran, Durrës kemi, çdo ditë. Kemi deri ditën e prente deri sot. Kemi paguajt 200.000 lekë, merr letrën nga Tirana që e ke në kruj, ke dhe në mesme. Nga kruj e vjen këtu në Durrës edhe s'morim punë. 5 ditë kemi. Atëherë unë kisha rritë parën 5 mjesit. Është ora 11, unë akoma s'kam hyrë rena. Është ora 11, unë dielën duhet të ikë në shtëpi. Unë mas punën. Kam një javë. Si jeni këtu? Për të bërë pasaportat e fëmijës. Këtu s'marr vesh as i gjosin Pakistan. Jo në Shqipëri. Edhe më thanë që po deshim i bëmë, kuponat shtrenjtë i merë për tretin. Unë kam një javë, as di kur i marë. Nuk jenë zidur akoma. Sot nuk di kam 4 orë, në 6 mjesë i kam morë, kalamajt i kam... Stigjo, nuk di. 180. Për një pasaport gocës, për një djali, 400 lekë të dyja. Ku kusht qëra? Kush, ku ta marrë, ku di? Tu nuk flasin dot. Vetëm gjatë javës së fundit në Durrës kanë ardhur më shumë se 20.000 emigrantë, të cilët për Adrianet shprehen se ditët e tyre të pushimit në Shqipëri po i kalojnë duke pritur në rrallë.